Delfinizi, burgu më famkeq në botë. Burgjet ruse janë shumë të vështira, por ka që është dhe më i tmerrshëm se pjesa tjetër, ndoshta më famkeqi në botë. I quajtur Black Delfin, ky burg i sigurisë së lartë në kufirin me Kazakistanin, strehon kriminalët më brutal të vendit duke përfshirë vrasësit serial, kanibalët dhe terroristët. E vetmja mënyrë për të shpëtuar nga ky ferr është duke vdekur, shprehet njëri prej tograve të zeza, të cilat ndodhet në sigurinë e lartë. Emri Delfini i Zi e ka marrë nga një delfin i zi prej druri, i ndërtuar nga të burgosurit në hyrje të godinës.